Jemi rikthyer në studio në rrjedhën e normale të emisionit me zemër të hapur. Diçka ka ndodhur ditën e djeshme që ne do t'i rikthehemi përsëri për të tretën herë një temë ku një nën kërkon të vendosë marrëdhënien e saj me vajzën 13 vjeçare. Është fakt emisioni i tretë mbasi babai 13 vjeçares i cili për shumë vite i është përkushtuar të bijës kërkoi live dhe drejt për drejt në emisionin e fundit të ishte pjesë e kësaj studio. Për më shumë ndiqni se çfarë ka thënë ai në emisionin e kaluar. Atëre po, zoti Klement, po ta them publikisht, nesër të presë bashku me vajzën dhe me nënën tënde në këtë studio. Po jo me shpunke me nënën time ti me, o vion. Okej, po është edhe ajo që e ka rritur dëshira. Po pra, shumë bukur. Okej, ti dhe vajza ditën e nesër me në këtë studio. Ta premtoj publikisht këtë gjë. Po vërtet, po pra. Okej, faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Ju më pres nesër zoti Klement së bashku me vajzën në studio. Kjo ishte ajo çfarë ndodhi në emisionin e fundit dhe në fakt është mbajtur premtimi edhe pse Joana ka qenë skeptike nga jashtë kufijve të Shqipërisë që ish bashorti dhe vajza do të jenë me mua në studion e emisionit me zemër të hapur. Ndërkohë që ka këmbgulur shumë ashtu si edhe në emisionin e parë, edhe 13 vjeçarja të cilën e përshëndes, ajo është vendosur në një studio, jemi munduar të mbulojmë maksimalisht profilin e saj, të mos duket dhe të mos identifikohet, edhe pse kemi marrë lejen tashmë nga babai që është prindi i kujdestar, të përshëndese dashur. Përshëndetje. Faleminderit që jemi me mua në këtë studio, ke këmbgulur për të qenë drejt për së drejti me nënën, siç ke bërë edhe në emisionin e parë, ndërkohë që unë përshëndes babain tënd. Përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje. Në fakt, jo të gjithë mund ta kenë ndjekur emisionin tuaj, është emisioni i tretë që ne bëjmë. Unë të falenderoj ty, vajzën, por edhe nënën tënde, ashtu siç e kam bërë gjithmonë. Nuk është e lehtë, rrisësh një vajzë 13 vjeçare. Ju e patë edhe pak më përpara ku deklaruam edhe rastin urgjent dhe ekskluziv, flasin familjarët e 13 vjeçarit tashmë të vrar në firë, por që gjendja e tij shëndetësore nga lojrat e rrezikshme shpresoj t'ia ketë hedhur dhe t'jetë mirë me shëndet siç pohoi edhe xhaxhai pak çaste më parë. Por gjithsesi Joana ka qenë skeptike që ju do ishit prezent në këtë studio, por nuk ndodhi ashtu. Edhe ju vetë keni qenë shumë skeptik për stafin e emisionit me zemër të hapur, këtë ja u siguroj. Joanën jo vetëm që nuk e njohim personalisht, po ta them sepse kam dëgjuar një diskutim shumë të gjatë që ke bërë me kolegen time Doriana Bezat, por do ta them për ju, por edhe për gjithë ata që na ndjekin transmetim të drejtë për drejt, ndoshta 16 vite tashmë në këtë televizion, në të njëjtin stacion, në të njëjtin orar, të gjithë teleshikuesit e dinë që për këtë emision nuk paguhet absolutisht asgjë, as për të ardhur dhe as për dhënë intervista, as nuk japim dhe as nuk marrim para. Kjo është një dritare e hapur për gjithë ata, të cilët kanë diçka për të shprehur, madje në këtë studio kanë folur në versionin e tyre dhe persona të cilët mund mos ishte dhënë fjala kurrë, por që e drejta e një personi që është mbrapa hekurave dhe që ka bërë një krim shumë të madh duhet dëgjuar përse arsyet ndaj një krimi e kanë çuar atë për ta bërë atë masakër, por që kjo nuk do të thotë që me çdo kënd që vjen në këtë studio ne jemi absolutisht dakord. Gjithsesi, për gjithë ata që nuk e din historinë e vajzës tuaj dhe të çiftit që ju keni qenë për shumë vite të martuar, ndjekim materialin. Në një marrëdhënie që nuk funksionon, zgjidhja më racionale është divorci, por interesi më i lartë duhet të jetë fëmija. Duket se ky kompromis nuk është arritur mes Joanës dhe Klementit. Ashtu si që paralajmërua një ditë më parë, emisioni me zemër të hapur do t'i rikthehet kësaj historie maraton, ku në studio do t'jetë Klementi. Në dy emisionet më parë, ndajti janë hedhur akuzat të forta nga ish bashkëshortja për dhunë dhe për një bashkjetes problematike. Pasi kjo martesë mori fund, Joana ka pretenduar se i është mohuar e drejta e prindërimit, dhe ish bashkëshorti së bashku me ish vjerën e kanë penguar atë të flasë me të bijën për 9 vite, si dhe e kanë ushqyer atë me ndjenja negative ndaj nënës. Por një tjetër qëndrim ban Klementi në këtë histori, në emisionin e më parshëm ai e quajti ish bashkëshorte gënjeshtare dhe akuzat e saj të pavërteta. Çfarë do të ndodhë sot në këtë përballje? Cilat janë të vërtetat e Klementit? Ndiqni emisionin. Nuk
Kjo është kronika për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur dot në emisionin e fundit, por që është puntata e tretë, emisioni i tretë që ne bëjmë në lidhje me këtë familje, për ta dëgjuar dhe për ta orientuar juridikisht, emocionalisht këtë emision. Me mua në studio është avokati zoti Idajet Beqiri, përshëndetje, mirëseerdhe. Faleminderit, mirëseerdhe. Përballet do të jetë zonja Raina Kovaçi, analiste çështjeve sociale, përshëndetje, mirëseerdhe. Nuk e di regjia nëse kam Joanën drejt për drejt. Joana, përshëndetje. Përshëndetje. Në fakt ishe pak skeptike, a do të ishin të pranishëm ish bashorti yt, por edhe vajza ka pranuar të jetë pjesë e këtij emisioni. Okej. Ashtu si edhe herën e parë, të lutem dëgjoj me vëmendje, nuk mundet sepse ke pasur dy emisione në dispozicionin tënd, ta dëgjosh deri në fund ish bashkëshortin dhe të gjitha akuzat që ti ke hedhur për të. Dhe më pas do të kesh mundësi minutazhi për të replikuar, por ta lëm të qetë atë dhe vajzën të shprehen deri në fund, dakord? Po. Zoti Klement, edhe një herë e shikoj që jeni nuk jeni i mësuar me televizionin, me kamerën, absolutisht të kuptoj, por që kërkua dje të jeni pjesë e kësaj studie dhe ja ku jeni sot. Çfarë ka ndodhur midis teje dhe nënës së 13 vjeçares? Tani paka shumë, ajo, nga që ka kalu një 5-6 vjetë, unë i kam harru fare, më dëmë, asë se kisha në mend me kujtu, po me qenë se po mësulmon shumë, ajo, ka punë e gocës, nuk e kam nalu asiherë, gocët ta shofë e ta banë telefon. Ajo, që a thot tani, rinje 6 muaj, edhe pas ta kujtohat prapë. Nuk ka stabilitet, nuk ka qëndrueshmëri në mendime? Nuk ka qëndrim, po të ke qëndrim, dhe më thonë, s'ke asë të rezimi i sjellë në diçka, asë pak në të pysysh për shkollën, asë se si është në bëshëndet, asë se si është nuk ka pyet kur. Dhe më thonë, të gjitha mesajë që ajo janë vetë sulmë. Babi jo të këshu, babi jo të kështu. Shkru mi mu, s'ka pëse mi janë shkujtë asaj. Po pse duhet ishte zoti Klement ky sulm ndaj teje sepse edhe ti ke krijuar një familje, por zonja ka krijuar një familje dhe është në pritje të fëmijës së tretë. Pse ajo është e përmbushur nga ana mësore, dua të them, pavarësisht se i mungon vajza juaj. Pse duhet të sulmoj pa shkak? Nuk ka. Ju i keni bërë një lloj bllokade? Jo, këtë nuk arrit ta kuptoj. Pse po mësulmon? Se thash, po ti je shumë mirë, ke pasur nënën e fëmijës, ke pasur bashortën tënde, ke jetuar shumë vite me të. Sa e njëti nuk e njohim ne. Po, e kam pasur, ju kuptoj, po e kam pasur ato kështu. Ajo është, domethënë, historikisht ka qenë për mua gënjeshtare, po unë nga që e kam ndesh shumë me gjithë zemër, domethënë, edhe ja fal çdo gënjeshtër. Nuk është pak e jashtë për si term fjala gënjeshtër, sepse e dëgjon vajza, kam problemin në zoti Klement, dhe ajo niset me idenë që nëna e saj është një gënjeshtare. Por në marrëdhënien nënë e bijën, ndoshta në marrëdhënien bashkëshortore që ju keni pasur, zonja edhe mund të ketë gënjur, siç mund të keni gënjur edhe ju, siç shpeshherë çiftet shqiptare gënjejnë njëri tjetrin. Jam dakord absolutisht për këtë gjë. Por që në një marrëdhënie prind-fëmijë, nuk e di pse duhet të jetë kjo gënjeshtër dhe jo ndjenja e pastër. Më thuaj pak, në lidhje me vajzën pse ka gënjur? Ajo ka gënjur, domethënë në lidhje me vajzën se qam shute më në e mesaj, se lërë ka qënë e ku s'ka rëtu, lejtë që a thotë, dhe më thonë, kam qënë 2018, kam qënë 2017, nëse nëse di fare, një nënë si është nënë, dhe më thonë, se pas këmë lënë gocën, vajzë me e pa, ajo vjen e ullet aty të dera, dhe ku ta shofe, po ajo, thashtë nuk arritë të kuptoj, dhe më thonë, unë i kësha harru si tem fare, dhe më thonë, për punë në vajzës, me në telefon, në vajzë, në foli, vetëm kaqë. Pastaj se çfarë bënë me emisione, me ato shkon gjykat, bëj çfarë. Mama, ajo e ka parë të pamundur zoti Klement. Ajo ka parë të pamundur, ka paguar edhe detektiv privat se këtë e dimë edhe ne. Vetëm për të gjetur numrin dhe për të siguruar numrin e vajzës. Dhe pagesat janë shumë të shtrenjta, por një nën mund të bëjë gjithë sakrificat e botës. Ka rënë në kontakt me vajzën, por është vajza që nuk e di, kur vajza ka qenë më e vogël dhe nuk e ka parë prezant nënën dhe ju ka pyetur në lidhje me nënën, ti si e shprehur? Unë asnjëherë dhe më thonë lejtë, isha të bëtë të mështë, isha të bëtë si nga fshati, të betu. Kjo asiherë nuk ka pas dhe më thonë dhe mshuri farë, se po të kishtë pas dhe mshuri, a më thonë, e ka lënë të vogël qënë mu, se tani, kur i përvishim të edhe më kujtu, kam qenë në Greqi, dhe më thonë, më zgaboj, dhe më thonë, për viti nuk e majmend, ka qenë e vogël jo, dhe më thonë, si për 2007, 2008, 2009, edhe më merë në telefon mami, më thotë, Kështu thot, ka hika jo. Si ka hika? Po gotën, e kalon. S'kam pas dje pa të esë, ka që një karotë shumë me rota, edhe thot, e kalon karotë dhe ka hika.
E marrën telefonin, në sot, më sot kam jetën time. Ke jetën tënde? Qasu? Po gocën? Ishit të martuar, ndërkohë. Po ju ku ishit? Unë ishë në Greqi. Ju ishit në Greqi, a ju ishte në Shqipëri? Po, Shqipëri. Edhe që aty ajo e mori atë rrugë. Edhe kaqme, edhe mas të rrugë, mas të rrugë e kishtë. Atër, Zotë Klement, më lërë të flasë. Këto janë disa detaje që ne duhet të ndanim në fakt për historinë e jetës tuaj pse nuk funksionoj si çift. Por, normalisht ju keni pasur arsye tuaja pse jeni divorcuarë. Dhe kur një çift divorcohet, kush më shumë e kush më pak, ka peshën e fajit të ti. Kjo historia juaj, sepse keni krijuar familjen vete, nuk çbëhet më. Ju nuk mund të riktheheni me njëri tjetrin. Ka shanse që ju të riktheheni me njëri tjetrin? Jo, absolutisht. Zonja ka është në pritje të fëmijës së tretë dhe së bashku me vajzën tuaj, ajo është nënë e katër fëmijëve. Pse nuk lejohet? Pra, vajza kur i dëgjon që ti flet për të shkuarën e nënës së saj në këtë lloj forme, që etiketon nënën e saj si një gënjeshtare, që mund të jenë absolutisht vërteta këto që ju thoni. Por teksa vajza i dëgjon, atëherë nuk i kanë fol kur keq vajzës për nënën e vet. Asnjëherë. Po nga që e shoh se po mësulmon shumë mu. Edhe tani nga fundi për zotin kam thënë kështu shumë. Tani nga fundi, domethënë këto ditë më saktë. Që në emision thashë, pse më tani, domethënë në emision do të bëj këto, do të bëj ato. Po bëjmë çka për të bërë, mos ashtu. Ti sa kesh për të bërë ato, hajde shifë gocën ke shtëpia ti, ose merr telefon. Mirë pra, mund na thuash sipas versionit tënd, pse të shlon ty për kujdestari vajza? Pse më shlon? Po pra se e ka braktisë ajo. E ka braktisur. E ka braktisur apo ishte e pamundur fizikisht dhe jashtë kufive që ti ishte pranë? E ka qenë jashtë kufive. Po për çfarë arsye? Ajo se di fare arsye në vetë dinë ajo, domethënë ajo vetë ajo e din. Edhe në qoftë se zonja do ishte fizikisht dhe do ta kishte kërkuar vajzën dhe do ishte ai prindi kujdestar ti, ja jepsha me gjithë çep. Domethënë një nën kur nuk e lef fëmin e vet. Që do të thotë? Nga që e pashtë ajo është e pasigurt në vetët vetë, a më donë, se sa ndeje sakte në... Në fakt, ju edhe në emisionin e fundit, thoni dhe akuzoni pikërisht edhe zotin në Riza, që asë njëherë nuk e ke një kërcenuar atë bashorten tuaj. Do doja të ndaja pak me teleshikuesin këtë pjesë të zotit të Riza. Qëfar ka thëna i pikërisht për këtë loj kërcenimi? Dhe do rikthehemi tek provat që Joana ka sjell për sa i përket kërcënimeve që ju i bëni drejt për së drejti, por që edhe ti dhe Joana përdorni vajzën, ëh, që vajza duhet të di diçka për jetën tuaj bashkëtorë që nuk arrita kuptoj se çfarë është kjo që ju fshini. Ju takon juve për ta thënë apo jo? Ndjekim kronikën ku zoti Riza është shprehur në këtë studio me datën 18 dhjetor, vetëm një muaj e ca më parë, që është kërcënuar nga ana e ish dhëndrit apo i familjarëve të tij. Ndjekim. Je kërcënuar me jetë për të mos kërkuar mbesën tënde. E marrë telefon dhe i them që do të takoj mbesë. Më thotë që po morë dhe njerë do të kesh pasojat më të rënda. Gjatë të rëdhe nuk u shtyta që të flisja me te. Kjo është akuza e zotit Riza? Ke një përgjigje për të? Së është të vërtet. Zotit Riza, pa 2-3 muajsh, e takova se si kështë ataku qënë gjyqë, që kur bëmë gjyqin, dhe më thonë, që për kujdestarin, prapë se nuk e majmë e të vitin, dhe më thonë, vetë po i bërë në logaritet shu se ka marrë si pa përgatitur pak. Edhe, zbita nga kamioni, e takova, i thashë shkemit, pas i gjë, pësot më kur do të marrë vajzën, sot një dy dit? A, e them, po, sot pak e kamioni, thom, dëpim një kafe. E kam marrë aty, kemi pi kafe, e them, si ti them vajzës unë, se kush jeti? Ose të do dy ditë këtë gjagji, si të themon? Të them gjyshi, se gjyshi nuk ardhë kur të shofe, nuk e dinë se ku shje e jërë. Ti po të vishtë, në më thonë, që se vinë, e i ke dhënë diçka një thema, i gjagji si të ka dhënë të pak të një qokolat, ose një qipqak i izë, ose amë këtonë. Kusaj papa fare, vita marë gocën, si e merë ka gocën a jeshtu? Pse mendonë se Zoti Riza po edhe Joana nuk e kanë kontaktuar? Ti nuk e asë një pjesë të fajt, asë një rol në këtë histori? Asë një, okej, ndërkohë që Joana në fakt ka qënë dhe ka dëgjuar pra të gjitha pretendimet e Klementit, Joana, ke diçka për të thënë? Joana, nuk e di regjia, po?
Ma dëgjoni? Po, të dëgjojmë. Do t'i them Klementi që vajzën unë nuk e kam braktis, por vajzën e kemi lënë ke vjera, kur ne të dy kemi ikur në Greqi, për të punuar në Kret, sepse atje ku kemi jetuar ka dhe shqiptar, po ka dhe shumë njerëz që e din shumë mirë historinë tonë, e din shumë mirë pse jam larguar nga Klementi, dhe kam qenë në Shqipëri në 2018-ën, mund të hysh në sistem Teams të shikosh, e kam marrë në telefon, kam qenë përballë shtëpisë, i kam thënë dua të takoj vajzën, më ka thënë jo sepse jam në Tibër. Sa herë kam vajt një herë për ta takuar gocën përballë shtëpisë, ka qenë përballë shtëpisë, kur më ka parë mua vajza ka ikur me vrap, është trembur, nuk kam ndeshur kur asa rëmbe asgjë, thjesht për ta takuar sepse gjithmonë më mohohet. Për çfarë e kam gënjur unë Elvinin? Për çfarë? Më thot Elvini, për çfarë e kam gënjur unë Elvinin? Çfarë nuk kam bërë? Si e kam braktis vajzën unë? Si, ku e kam braktisur? Ku e gjeti Elvini? Ku të braktisur? Ku e gjeti të braktisur? Sepse ne siç e kemi traditë, familje shqiptare, e lëjmë fëmijën ke vjetë. Po, përmend emrin, pra ne përmend tre herë emrin. Joana, duhet jemi të pak të kujdesshëm për emrat, ë? Klementi ta përdor, po jam tjetër. Unë kam dhënë emrin tim. Siç ka ai emrin, unë nuk kam dal pa emër. Mirë. Nuk është emrim në dokumentat e mia. Okej. Unë do doja të më jepte një korrespondencë. Po. Klementi, mos të gënjej, sepse nuk e kam gënjur, vajzën e kam takuar. Klementi ka qenë ai që mua nuk më ka treguar për rreth 2 vjet dhe ka qenë i martuar me tjetrën në shtëpi, e priste dhe fëmijën dhe mua nga krahu tjetër më thoshte jo, nuk jam e martuar. Nuk jam i martuar, nuk kam krijuar familje. O Joana, Joana, e di çka kuptoi unë në këtë historinë tuaj në emisionin e tretë, si ti, si edhe Klementi, si në emisionin e kaluar, si në këtë emision ju flisni gjithmonë për marrëdhënien midis njëri tjetrit. A jeni të sigurt që nuk ndjeni më për njëri tjetrin? Sepse nuk e kuptoj, ju flisni vazhdimisht për njëri tjetrin dhe asnjëherë për marrëdhëniet që keni gjithë secili me vajzën. A do fokusohemi tek vajza apo tek marrëdhënia juaj? Ai asnjëherë nuk më përgjigjet mua te vajza. Çdo bllokim të vajzës mua ma ka bërë stop. Numër telefoni, Facebook, Instagram, çdo gjë. Mirë, atëherë të lutem, me ndihmën e regjisë ne kemi disa korrespondenca tuaja, të cilat u rezervuam dhe nuk i dham ditën e djeshme, ku ju pretendoni se në këto mesazhe që shkëmbeni me njëri tjetrin, ka pasur vazhdimisht kërcënime. Për sa i përket kërcënimit që zoti Riza baba juaj ka thënë me datën 18 dhjetor, Klementi i dha përgjigje. Të lutem, a ka mundësi që të flasim për kërcënimet që ju pretendoni dhe që po shfaqen për herë të parë, se si kërcënohesh ti mbas divorcit që ke bërë me babain e vajzës tënde? Atëherë, më ndihmon pak regjia. Nuk e di në qofë se i kam gati, unë po lexoj një pjesë të tyre, të gjitha kontributet që i ke borxh vajzës, gocës do të thot, do të hidhë në përmbarim. Nëse do e doje nënën e fëmijës, nuk do të alejoje të shkonte me dikë që e kishte mendjen të alkoli, por ke thënë edhe diçka tjetër. Të shkonte me lek, me dikë se ti e kishe mendjen të alkoli. Po, edhe kjo është shumë e vërtet. I kthemur pa dinjitet nën. Po. Janë të gjitha mesazhet tuaja këto. Po. Tani, për këto mesazhe çfarë ke për thonë? Joana, të lutem, është dita e Klementit sot, të lutem. Dua të flas pak, nëse mundesh, më fal, gjallë qenke. Domethënë, ju keni një mledh edhe mbas kaq shumë vitesh për njëri tjetrin. Që nuk e kuptoj, a është mledh, a është një lloj dashurie, pse ka marr fund martesa juaj, por që fruti dashurisë tuaj, i familjes tuaj është një 13 vjeçare dhe nuk e keni kuptuar këtë gjë. Po. Mesazhi. Çfarë janë këto mesazhe? Të rregzitin vitin e ri, domethënë data, s'e më mend datën, më ka qenë data 5-6. Po çfarë rëndsi ka? Po, po, prit. Data 2 ka qenë. Shumë më një e ke bërë gëzuar edhe ti. Unë në mënyrë shakaje, a më thonë, nuk është kërcenim ajo, sepse të jenë kërcenim. Jo, jo, po flasim për mesazhe që ishin pak më përpara. Mund të flasësh pak nëse mundesh, më fal, gjallë që ngeti? Do më thonë, korespondenca me disi ush nuk është korespondenca e dy prindrëve për të mirën e një 13 vjeçare. Mirë, dalim këtu. Ju lutem regjia mesazhet e tjera. Po ti përsëris edhe një herë. Të gjitha kontributet që ke borxh vajzës do t'i hedhim në përmbarim. Po. Po s'ka kontribu fare. Do më thonë, është një kërcënim. Po ti shko në përmbarim dhe detyroj zonjën të paguaj. Nuk ka nevojë t'ja kujtosh, zonja e di që është debitore.
Joana, ti e di që je debitore apo jo? Nuk e di. Jam debitore dhe kam thënë vajzës të hapi një numër llogarie bankare ku mund t'i shkarkoj lekët, por është vetëm. Ah, në emision e thot Burgi apo? Po. Nëse do e doje nën e fëmijës, kur nuk do ta lejoje të shkonte me lekë me dikë se ti e kishe mendjen te alkooli. Nuk te alkooli? Nuk ka shkruajt kjo apo unë kam shkruajt? I dënuar Klement. Për këtë gjë, mos harro. I kthej më pa dinjitet nën. Po, ashtu, thon... ashtu i kam thënë, po. Po atë zgjodhe të bëje nënën e vajzës. Atë zonjë zgjodhe. Mira apo keq, Klement atë zgjodhe të bëje nënën e vajzës. Nuk mund të flasësh, e kupton domethënë çfarë traume si ti dhe Joana i sillni atij fëmijë. Këtë nuk po arrinin ta kuptoni asnjëri. Ju nuk kaloni dhe nuk apërceni dot mlefet që keni ndaj njëri tjetrit. Për këtë mua më vjen keq për gjithë prindrit shqiptar. Po, fin e ka me vetë ajo se ka, e ka vetë. Po më harrojni çfarë i keni bërë njëri tjetrit. Ose fëmijën e herë. Amë, ose braktis fëmi kur. Unë jo. Po ka vendosur gjykata këtë gjë. 1 milion nëna, në qelloj, domethënë nosja ime. Tani kjo tani e tangëllikun e kësaj mesazhe kështu tani ta duroj. Çfarë tangëllik, është e vërtet. Nuk është tangëllik. E di shumë mirë gjëra, Klement. Shumë shumë mirë di gjërat. Dhe mos thuaj që nuk je pianet, sepse je pianet, sepse ke dhënë edhe i dënuar. Çfarë kam bërë? Ose do dalin gjëra të vërteta, je i dënuar për këtë gjë. Nëse unë gënjej, për një fjalë kur e hap burgun. Dhe kështu me këtë fëmijë që e kam në barkun, nëse gënjej për çfarë jam tu thënë. Joana. Sepse ti njëtën gjë nuk e ke dhënë. Joana, tani po flasim për kërcënimet e Klementit dhe po kërcënoni juve. Jo, nuk po kërcënoj, po them çfarë është e vërteta. Unë nuk i kam dhënë asnjë, nuk më intereson më jeta e vet, kam pas çka kam pas me atë, i kam hedhur mbrapa, po të paktën vajzën. Joana, o flisni me zemër të hapur në këtë studio për të kuptuar realisht se çfarë ka ndodhur me ju, për, ose mos flisni me kode me njëri tjetrin. Atëherë, në qoftë se ti do ngresh një padi për kundrejt babait të vajzës, çfarë do të thotë kjo? Se në emisionin e kaluar dhe në emisionin e parë nuk e ke thënë dashur. Ti je fajtore për diçka. Sepse unë kam korespondencat e tua me Klementin, i cili të kërcënon me të shkuarën tënde. Çfarë do të thotë kjo? Normale më ka... Që në atë të shkuar është i përfshirë dhe Klementi. Dhe ju nuk e harroni dot atë të shkuarën. Nuk ajo s'harrohet asnjëherë, po se kam bërë për hatër të atij fëmijës që mos i bëj prapë një dhunë psikologjike, mos vi përsëri prapë nga unë se unë do jem ajo prapë e keqja për atë fëmijën. Unë e di shumë mirë. Dhe për këtë hatër të asaj vajzë nuk kam bërë asnjë gjë, nuk kam bërë asnjë lloj denoncimi. Çfarë do gjë e dhe babi më përsëri e pranoi në shtëpi për hatër të atij fëmijës. Nuk janë gjëra kaq të lehta, i thoi Klementi, sepse nuk harrohen kurrë. Po për hatër që mos i bëj dëm psikologjik asaj vajzë, nuk kam folur deri më sot. Po mirë, unë ja u thash edhe ditën e dieshme, pa ju them publikisht edhe sot të dyve. Kam folur normalisht si me ty që s'të njoh fare, ashtu edhe me Klementin që nuk e njoh fare. Por më dhim se të shumë ajo 13 vjeçare. Edhe mua më zhdim të rajë fëmi dhe nuk kam... O te kalojni të shkuarën tuaj, ose zbulojni të shkuarën tuaj... Leta ndjeki drejtësia të shkuarën tuaj, leta merit si indicioj dhe kjo emision e dashur, dhe të flasim për fëmijën. Mos arroni çfarë dëmë është i silni ati fëmija. Asnjëri nga ju nuk e te kalon këtë gjë. Si do ta kisha krijuar? As këtë familje nuk do ta kisha krijuar, po t'isha... Aq gënjeshtare, aq e keq, aq braktisja fëmijët, nuk do arrija të kisha dhe tre fëmijë tashti. Mirë, unë do doja në fakt të jepja fjalën njërit prej specialistëve të kësaj studioje, thash edhe njëherë jemi kujdesur që vajza të thotë dhe të përballet me ty si nën, të filloj dhe të vendosi raportet me ty, të paktën një përshëndetje, fillimisht me të shkruar, pastaj edhe në mënyrë vizuale me njëra tjetrën, ju duhet krijoni një raport. Sido që tjetë, nuk mund të ta mohoj askush, por edhe ti ke ca detyrimet e tua, Joane Dashur. Takimet fizike me të, takimet në përmjet internetit me të, por dhe detyrimet ushqimore, Dashur, mos harro. Detyrimet në ushqimore nuk i harroj, nuk ja kam mohuar kur. Kur. Mirë. Për para se ta dëgjoj vajzën, të doja një konfirmim nga regjia sa minuta kam në dispozicion, të pyesim pak vajzën që është në studion paralel, apo të flas me të ftuarit i kësaj studio. Jam në 2 minutat e fundit, atëre lidhemi me vajzën. E dashur të përshëndes. Përshëndetje. Edhe në emisionin e parë në fakt, ti vetë i ke marrë telefonin gjyshes tënde, e cila është përkujdesur dhe për atë zonjë nuk ka
vetë se falënderime që të ka rritur dhe të ka bërë një zonjush të vërtet. Unë takova sot nga afër të pash, ti je një vajzë shumë edukuar, shumë e mirë, por që ditën e sotme duhet nisi një epokë e re për ty, për ty dhe për nënën tënde, një kapitull i ri, për ty dhe për nënën tënde. Nuk e di, me datën 26 dhjetor, ti je bërë plot 13 vjeç. Po. Ka ardhur gjyshi, të ka takuar, dhe më pas është kaputur përsëri marrëdhënia me ty dhe me mamin. Pse? Sepse në ato ditë telefoni ka qenë i prishur dhe nuk kam pas mundësi që të flisja me të. Do më thonë, telefonin e kam pas të prishur dhe nuk e kam, kam pas krajkusi në ato momente dhe pastaj ka thënë që unë kam bloku numrin dhe këto. Me gjitha të aty të shkon mendja, edhe ne jemi pak skeptik në qoftë se ty të shprishur telefoni atyre ditve, por si do qoftë, në ato familjet madhe që ti ke, mund të gjejë një celular dhe mund të komunikoje nga adresat e tua me mamin. Të paktën ishte 13 vjetori jot, ishte ndrimi i viteve, festat e krishtlindjes, viti i ri, pra kishit plot arsye për të folur me njëra tjetrën. Edhe unë ashtu do mendoja si mami, që ndoshta ke ndryshuar numrin e telefonit, po ti nuk e ke ndryshuar në fakt, apo jo? Jo, nuk e kam ndryshuar. Nuk e ke ndryshuar, besoj se si ke bërë as blok mamit. Jo, jo. E sigur ti e për këtë gjë? E sigur. A je gatshme për të folur edhe njerë me nënën tënde live dhe drejt për drejt në këtë studio? Pa i përfshirë mërit që mund të ketë mami dhe babi, që unë shpresoj dhe për ato të filloj një ditë e re sot. Ato të mos të arrojnë që janë prindrit e tu të ke fundit. Pan. Dhe çfarë ka ndodhur në të shkuarën gjithë se cili ka krijuar jetën e ti? Edhe babi jetën e ti, por edhe mami jetën e saj. Joana, do t'i flasësh vajzës? Vetëm të lutem pa e përmendur emrin, në të lutem. Pa e përmendur emrin. Po. Përshëndetje zemër. Më dëgjon? Po. Si kalove? Mirë. Ti? Mirë. Ashtu shpresoj që ti jemi sa më afër me njëra tjetrën. Ti lësh, ti lë dhe unë një gjërat që kam midis teje dhe babait tënd dhe dua të kem një komunikim të rregullt me ty kur ti ke mundësi, pa të të bezdisur, pa të të stresuar, dhe të premtoj që do të jem shumë afër teje, më shumë se çka më qen. Pavarësisht se si jam fizikisht. Joana, është këputur, është moment i vështirë në fakt, këto fjalë nuk janë të leta për të thënë, dhe aq më tepër në një transmetim të drejtë për drejtë. Shpresoj ta ke dëgjuar vajza, je dakord me mamin zemër? Po. Të shikoj më të menduar se herën e parë. Herën e parë ishe më e prerë, më çan ndodh për shkak të studios paralela, po? Po kupton diçka më tepër, sepse ti tashmë je e rritur. Pa fjalë edhe 13 vjeçarja. Me sa duke në emisionet bëjnë që ajo të reflektoj mbi prindrit e saj, duhet marrë seriosisht kjo 13 vjeçare, duhet t'i dhënë ndihmë profesionale, emocionale, psikologjike, do të flasim me njërën nga psikologët e këtij emisioni. Nuk e di në qofë se ti vetë ke kërkuar ndihmën e psikologës së shkollës? Unë jo. Jo, nuk e kërkuar. Do ta doje asistencën e një psikologeje? Që ti të shpreje ato që ke nga brënda dhe nuk na i thua dot në emision? Jo, nuk besoj se do më duhet. Nuk besoj. Je gatshme të përballesh me mamin, të krijosh ato raportet e tua, një përshëndetje fillimisht, dal nga dal, se hapat duhen hedhur shumë nga dal. Pa. Okej, duke shpresuar se jemi rilidhur edhe me Joanën e cila e ka rimarë vetën e saj, ne jemi drejt një hapësire publicitare, do rikthehemi për ta dëgjuar Joanën dhe jo vetëm, edhe specialistët e kësaj studio, për t'i orientuar sa më saktë juridikisht, emocionalisht të ftuarit e ditës së sotme. Ndjekim publicitet. Në basë hapësirës publicitare, jemi drejtë për së drejti në studio në emisionit me zemër të hapur, me shpresën që Joana është përsëri në një lidhje Skype. Po. Besoj se kemi rimarë vetën, apo jo? Po. Ajo që më ka bërë më tepër përshtypje është
tërheqja e vajzës, e cila flet me fraza të shkurtra apo jo shumë skeptike, ndryshe nga hera e kaluar. Nuk e di çfarë të them. Mund të duhet edhe prezenca e një psikologe, megjithëse ajo të paktën kur unë pyeta e refuzoi, por unë shpresoj se asaj duhet një mbështetje. Ajo mbar shumë gjëra brenda vetes së saj, prandaj i thash, keni kujdes, këto emisione mbesin në YouTube. Vajza në të ardhmen do t'i shikojë të gjitha këto emisione dhe mund të mendoj gjithçka për ju. Një gjë kam këshill për ju përpara se t'i jap fjalën edhe specialistëve, tregoni të sinqertë si ju, si edhe zoti Klement me vajzën. Për të shkuarën tuaj, për mënyrën se si jeni njohur, çfarë keni kaluar në jetën tuaj, të paktën me atë tregoni të sinqertë të dy. Por jo duke i folur keq për prindrin tjetër. Ju lutem bëjni këtë gjë. Normale. Atëherë, unë të pash që u emocionove e ke marrë veten, apo jo? Je gati për dëgjuar? Po, po. Okej. Okay. Fillimisht me zonjën Rajna. Mendimi, ditën e sotme kush do jetë? Edhe si grua, po. Edhe si nën, po edhe si gjyshe. Si gjyshe. Fillimisht, dua të them në përgjithësi për këtë krizën e madhe të shoqërisë shqiptare, që fillon nga kriza në familje. Që është shumë e rëndësishme. Kur kemi një familje të shëndetshme dhe fëmijët janë produkt rritën shëndetshëm që nga ana psikologjike, shëndetësore të gjitha bashkë. Por ama edhe gjendja e çiftit është më ndryshe. Ka lumturi, ka mirëkuptim. Kjo gjë nuk ekziston. U bë e disa herë që neve vim dhe zgjidhni këto, zgjidhni juve sidomos këto probleme kaq bazike. Të familjes shqiptare që po kalon, mbeti në tranzicion kjo familje, nuk po e kalon dot shoqëria shqiptare. Po ngjarjet e mëdha që kemi trajtuar gjithë këto vite në këtë transmetim të drejtë për drejtë, më tragjike fillojnë nga këto gjëra të vogla. Ashtu është. Po se nuk janë të vogla, ha? Nuk janë të vogla, të vogla në thonjza. Dhe fal jush, jo, domethënë, jo për kompliment, po e them me gjithë zemër që ju sot keni bërë të lumtur një zemër. Të vogël, një zemër të vogël, por shumë të madhe, e cila kuptohet nga zëri sa i dridhur, që është një vajzë që përkalon një adoleshencë sa të vuajtur, aq edhe të ndoshta edhe të lumtur. E shikon ndryshimin nga data 18 dhjetor sot, domethënë shumë sulmuese me datën 18 dhjetor dhe mua më ngroh fakti që ajo është pak më e tërhequr ditën e sotme. Vërtet ato frazat po jo, sepse nuk di se çfarë të mendojmë atë mendjen e saj 13 vjeçareje, në lidhje kur shikon akuzat e prindërve të saj se çfarë ndodh me njëri tjetrin. Ndoshta ajo mendon se është prishur kjo familje, ndoshta mund të ishin bashkë, ndoshta e shikon që prindrit i ndan ajo urrëtia dhe dashuria i ndan një vi shumë e hollë në mes, mes njëra tjetrës si unë sot për herë të parë ndoshta edhe për shkak të eksperiencës që kam nuk e kuptoj. Realisht këta duan apo urren me njëri tjetrin? Nuk arriti kuptoj. Është një dashuri në llojin e tyre. Okej. Okay. Shumë e veçantë. Por ama, ka një problem të madh që këto çiftet kur ndahen janë një armiqësi të tmerrshme me njëri tjetrin. Dhe kjo armiqësi gjitha hidhet mbi fëmin. Dhe fëmia mbetet ai, si thua, ai zogu i mirë, i cili është akoma pa krah, që është në ditët e para të jetës dhe nuk di këtë shikoj, këtë dëgjoj, këtë urrej, domethënë krijohet tek fëmia një gjendje kaq e rëndë psikologjike, saqë fëmia ka përshtypjen që nuk ka asnjë rrugdalje. Dhe të gjitha i akumulon brenda vetes dhe prandaj kemi edhe fëmijë të traumatizuar, rini të paplotësuar me dashuri, me arsimim, me shumë gjëra, sepse një fëmijë traumatizuar si do shkojë në shkollë? Çfarë do mësoj? Ku është në gjendje të domethënë të përqendrohet ai fëmijë tek mësimet. Megjithatë unë them që qasja dhe sjellja e prindrit të femër, por edhe prindrit të mashkull ndaj fëmijëve të tyre është një qasje dhe një sjellje secili ka rolin e vet. Shumë egoiste, që nuk mendojnë për fëmijën, por mendojnë për veten e tyre. Jetojnë me ato të kaluarën, unë të kam dashur, ti s'më ke dashur, unë të kam tradhtuar, ti s'më ke tradhtuar. Ose po, ti më ke bërë këtë dhe unë të kam bërë këtë. Do të them fëmijës këtë dhe jeton çifti shqiptar me të kaluarën pafundësisht deri në vdekje. Mund të bëjë dhe familje tjetër, por ama ajo i mbetet në mendje
e pa ezauruar dhe e pa zgjidhur, pavarësisht që fëmia është me shkuarës nuk mund t'i vëmë dot shkelmin, absolutisht, pa e menduar, po për të nxjerr, por ama duhet zgjidhur në një farë mënyrë. Jo, duhet zgjidhur në një farë mënyrë, po jo ti jetosh, mos ta harosh, po jo ti jetosh me të. Pra, ne nuk dimë sensin e masës, ashtu siç e ngrem shumë shpejt institucionin që quhet familje, pa baza dhe themele të shëndosha, ne ashtu i themi po edhe një divorc dhe një zgjidhje martese dhe marrim këtë vendim në natë sipër. Në natë sipër. Pra nuk kemi sens masë. Duke mos e marr përparasysh fëmijën, që dhe fëmia është një institucion shumë i rëndësishëm se ç'janë këto të dy. Mm-hmm. Por që egoizmi dhe mendje shkurtësia dhe domethënë niveli i ulët i të menduarit i çon në këtë gjendje. Domethënë, në çdo moment janë gati të zihen me njëri tjetrin, pavarë harojnë që janë në një emision dhe që duhet t'i hapim pak rrugë njëri tjetrit. Pse duhet t'jemi kaq armiq me njëri tjetrin? Kur jeni, keni pasur një dashuri, keni pasur një lloj lidhje, keni sjell fëmijën që është gjëja më e shtrenjtë mes jush, një moment gjithçka prishet, gjithçka hidhet. Mund ta vrasim njëri tjetrin, po pse pak raste kemi qenë këtu që po, ka rritur deri në ngjarje tragjike, shumë ngjarje tragjike të tjera. Studio pikërisht nga këto element shumë të vegjël, por që nuk janë të vegjël, jo, po ti peshosh janë shumë që si janë shumë të pa menduara. Domethënë ai egoizmi, ai emocioni, ai stresi që janë shumë gjëra që ndikojnë, sepse edhe prindët ndoshta që janë pranë prindët e vajzës, e djalit dhe ato kanë një rol nxitës, jo shumë të shëndetshëm tek çifti. Domethënë, fillojnë mbajnë anën e djalit, ato fillojnë mbajnë anën e vajzës dhe fillojnë një grindje dhe një armiqësim mes tyre saqë nuk i dihet fundi, tymi ku do t'i dalë kësaj gjendje. Pra të gjithë janë fajtor në lidhje me këtë çiftin, me njëri tjetrin, pavarësisht që ka pas. Të gjithë nga pak, patjetër. Pavarësisht që i domethënë e falenderoj nga zemra gjyshen që i ka ndënjur pranë asaj vajze që ka arritur me kujdes, por ama un gjithmonë kam parasysh që gjysha mbetet gjysha. Pra gjysha nuk mund të zër vendin as të mamit as të babit. Gjysha është gjysha, është gjithmonë në frontin e dytë. Dhe sa mirë që i kemi gjyshrit sepse janë një kanë një rol shumë të rëndësishëm në edukimin e fëmijëve. Dhe jo më kot kodi familjes e ka njohur që të drejtat e gjyshërve janë të njohura dhe të sistemuara tashmë me ligj që duhet kenë edhe ata një korrespondencë me nipin apo me mbesën. Patjetër, po jo të zënë vendin e mamit dhe të babit. Ti lutem. Po, jo, nuk kjo është shumë e rëndësishme. Po kanë rol ama. Kanë rol shumë të rëndësishëm. Derisa ligji një kanë një rol vendimtar. Patjetër. Por gjithmonë mami dhe babi janë kryesori sepse ne nuk mund ta zëmë vendin e dëgjuat vajzën me çfarë emocioni, me çfarë ndjenje, sa shumë qau për mamin e vet dhe shiqu që qau, sepse edhe ajo qarja është e mirë. Okej, falenderoj. Për të kaluar tek avokati. Avokati, jo më kot ju kemi zgjedhur si model ditën e sotme, se dhe ju do flisni në rolin e prindrit. Të prindit po edhe të gjyshit, apo jo? Aty duhet ta vazhdoj ku nënvizoj faktikisht Raina tek egoizmi. Unë do thoshja, egoizmi dhe sedra e smur janë dy fenomene në vendin tonë që janë egzagjerohen aq shumë sa sjellin me të vërtet pasoja shumë të rënda për të tjerët. Mm-hmm. Për veten po edhe për të tjerët sidomos. Dhe egoizmin ne nuk e shpuna se e shtrim vetëm tek problemet, domethënë thjesht vetëm familjare. Por ne jemi aq shumë egoist sa nuk dim të mbajmë gjëra vetë për veten tonë. Çdo lloj mërzie, çdo lloj konflikti që mund të kemi në rrugë, çdo lloj padrejtësie që mund të na bëj dikush e tjera. Ne jemi gati të ndalojmë një që dhe s'kemi marrëdhënie hiç me të, e ti zbrazim me atë, ti themi kështu ma bëri, ashtu ma bëri, i zbrazim, sikur ai ka borxh ai, që na dëgjoj neve, domethënë ato mllëfet që kemi neve, ato zenkat e grindit e tjera me radhë. Domethënë kultura pak ballkanase apo jo? Deri këtu shtrihet ky lloj egoizmi dhe nuk mendojmë që e rëndojmë ballkanase. Jo ballkanase. Është tipike shqiptare. Okej. Okay. Edhe harrojmë që e rëndojmë atë që po i drejtohemi, po nga ana tjetër, në rastin konkret, harrojmë që egoizmi jon, si ish burrë e grua, rëndon faktikisht në mënyrë domethënë skandaloze fëmijën që ke. Dhe ne nuk pyesim për hir të egoizmit ton dhe për hir të sedrës smur ton, ne nuk pyesim se sapo e lëndojmë fëmijën, sapo e lëndojmë vajzën, po sapo lëndojmë gjyshin e gjyshen, po sapo lëndojmë edhe nenën edhe baban ton, e të tjerë, se të tërë faktikisht ata lëndohen, kur shikojnë bie fjala që vajza rrie menduar në shtëpi, dhe ajo rrie menduar se
babi thot e kam, edhe për krajin ti kam, e kam e tjera. Po pse se kam fatin unë që të kem dhe mamin, dhe ajo për këtë rrije menduar, dhe në të moment që ajo rrije menduar, kur ti zbraz probleme të natyrës që i ke patur vetë me bashkëshorten tënde, mos kuptime e tjera, edhe këtë tëra këto pastaj ti i zbraz tu tek fëmia, kjo lidhet edhe me sedrën e smur, në çast aspekt sedrës së smur. Sedrë e smur, më thënë, është karakteristike në fakt shumë e theksuar, tek ne është ballkanase, po tek shqiptarët është jashtëzakonisht e theksuar, sa ne bie fjala. Për shkak të asaj psikozës kolektive që kemi kaluar mbas viteve 90. Ne bie fjala. Janë ndarë, jam i bindur 100% që këta, midis këta janë dashur shumë. Ti je i bindur këtu ka rrezik edhe sot e do. Jo në mënyrë si shprehet, në mënyrë si bën. Mos më marri për të shikuar se unë ja them kështu domethënë, sepse e shikoj edhe në sy e gjitha. Reagimin, po. Reagimin e tij. Edhe këta, se bëj parantezë këtu, këta ka rrezik gjithë jetën derisa të plaken, këta me të vërtetë do kenë këto familjet që kanë sot, që kanë ndërtuar, po këta më shumë do mendojnë për njëri tjetrin sesa do mendojnë për këto familje që kanë tani. Tjeni të bindur për këtë. Deklarate fort kjo, apo jo? Nuk ka gjë më të mërshme, më të fort, se sa kur e do diçka, edhe e do me gjithë kjenjën tënde, edhe kur shkëputet, pasaj ti fillon ben analiza, edhe pasaj thua, po të kisha vepro, me veten tënde, se se dres murë, së le kurë në kurës, t'ja pranojsh asaj, ose ajo t'ja pranoj këtia, kurë se dres murë. Por aman, analiza me veten këta bej, edhe thot, po t'isha të reguar pak i kujdesshëm këtu, unë, ajo s'do t'a kishë bërë këti gje. Ajo thot, po unë nëzitova me atë veprim që bëra, se po mos kisha bërë këta hapun, a i do të dofrenohesh. Dhe unë këdërti, mos e unë, po t'ja i pjandimën këtu, do t'ishe më ndryshe ne e tjera. Do më dhe analiza këta bëjnë me njëri tjetrin. Por ndryshe nga analizat që bëjnë dhe qa i thonë njëri vetës vetë, kur vjen problemi në raport pastaj që ndërhyn se dres mur, do gjenj se zben një shkak edhe të paqen që ta bëjnë fajtor tjetrin, që thonë jo, ai e ka fajin, nuk e kam patur unë. Edhe pastaj kjo kalon tek ajo justifikimi i dramës që ka ndodhur dhe që ta justifikosh dramën, pastaj do jesh sebebe gjithmonë. Edhe të bëhet pastaj, domethënë, miza buall, edhe një fjalë ti që mund të thotë në nxitim dhe që ti mund t'i thuash, po, të kërkoj ndjes për këtë, se unë e mora vajzën, por në momentin që e mora unë, ajo mos ka qenë mësim ose mos ka qenë duke ngrenë e tjera, edhe po ne nuk dim të themi gjëra të tilla. Ne më njeh na vetëm mendja tek ajo që pse më ke bllokuar telefonin, ti më bën këtë gjë e tjera. Domethënë, vemi tek egërësia, vemi tek ajo, tek mos pajtimi, atë e kapim më shpejt dhe harrojmë që ajo prap shkakton plag, ajo përsëri, domethënë, rëndon situatën e të tjera. Çfarë do t'i rekomandoja unë të dyve? Unë do t'i thoshja për shembull në rastin konkret, do t'i thoshja ti djalit që është goxha djali në fakt, edhe prind shumë i mirë, që të jetë tolerant maksimalisht, edhe të ketë një komunikim. Jo, nuk ka gjithë, njërzor, nuk është problemi se u përja pleksion e tjera me radhë, po e kemi provuar vetë një jetën tonë, u bëm kaqë, edhe e kemi parë, vrajshësia, goja mëlsia, ajo që të mos e quaj vetën të fyër, se bje fjalla buzqeshe kur dikush të fyër, ose që bërë si kurse djove, jo, je shumë i fuqishëm ti, ti do flerë gjumë rehat, a i nuk do flerë gjithë natën, a i që e bëri vrajshësin, ti jesh i bindur, se e atë do mendoj. Edhe bile, edhe kjo, butësia jote, goja e mëlsia jote, kjo do bëhet shkak më shumë, se do thotë, si së më theu përgjigje, si nuk më përgjigje, si ndenjë ashtu, e tjera. Edhe kjo do më dhe në vërret atë, më shumë, të ligun. Kurse ti të zë gjumë i rehat, në aspektin që babaj i vajzës, pra i ish nuses ti, Nuk e merë fare në telefon këta, ti thot, ti interesohet. E merë ky, ka qërë vjeri, i tia, e merë në telefon, më falni, se qa pata me vajzën unë, janë gjera që nuk ti themi ty, i dim ne të dy, por aman, ti je vjeri im, për mua ti ke qenë një figure mrekullueshme që dojnë të mbanje këtë lidhje tjera, edhe unë e shikoj mos të vjen zorë për të folur me mbesën tënde, po ja ta nxjerr në telefon, mere fol me mbesën, e ke tënde, ose po deshe ta sjell dhe ku je, ta sjell të pish një, të japësh diçka, apo të japun diçka, e tjera. Kaloj një kohë, një dy orë është pak. E gjithë, po pikërisht, gjitha këto gjera, një qytetari vërtet, një prind, po prind me zemër, një prind që nuk shikon egon e vetë, nuk shikon vetëm atë që si të realizoj qëllimin e vetë, inatin e vetë, cedrën e vetë, si të amposht
kundështaren që më bëri këtë, më bëri atë, e tjera. Çdo lloj gjeje mund të ketë bër. Mos ja çoj, mos ja çoj fëmijës këtë gjë. Mos ja çoj as. Mos ja përçoj. Mos e përçoj një gjë të tillë. Lere vjen momenti që ajo vajza do të husi do i analizoj ajo, do i veri në pesh këta, edhe do vi një moment kur ajo të jetë mbi 18 vjeçe, sidomos mbi 18 vjeçe, që këta do çuditen me analizat që do bëj ajo për njërin edhe për tjetrin, prind. Por nuk ka gjë më të rënd kur të gjykon fëmia dhe pastaj ja nuk të duhen këto që po kalon dhe këto fitore në thonjza të tanishme që unë i thash gënjeshtare, ajo më tha je i dhunshëm, unë i thash e pianec, ajo e tjera me radhë. Domethënë janë gjëra që, kështu që edhe asaj mamas do t'i rekomandoja që të mbaj marrëdhënie shumë herë më të mira me vajzën e vet. Jo thjesht vetëm me telefon, por ajo duhet të ndërtoj ura të tërëlla lidhje me ty, edhe kafe të pini, të uleni për të mirën e fëmijës, sepse vajza ka shumë nevojë për nënën e parë, me qëllim që edhe ditë, ta marrit, shkoj atje, të japësh birit tin deklaratë që të shkojë të rrinë në ditë atje me fëmijët e tjerë që ka. Nuk ka si ngrosje nënës, ti je i bindur që da ketë shumë mirë më të letë ti punën me te. Do ta shikosh. Është i bindur ai se nënën e vet edhe pse është kaq i rritur e ka pranë. Po e provoj ai nënën e vet ja shikohen ashtu çfarë. Po gjithë secili prindëron sipas mënyrës së tij. Ndoshta zonja Joana sipas mënyrës së saj. Zbuteni, Nëna jote sipas mënyrës së saj. Zbuteni shpirtin edhe për të mirën tuaj. Ashtu është. Për të mirën e fëmijës në mënyrë të jashtëzakonshme, të veçantë, se ajo fëmijë thuaj ça duash ti, foli si duash. Shpirti i saj brenda nuk ka nën tjetër, atë ka nën. Atëherë, falënderit shumë tjetër, po, sinqeriteti ato që edhe ta. Mos të ndërhyjë marrëdhëniet e nënës me vajzën, është shumë. Ju falenderoj të dyve për prezencën në këtë studio, njerëz me përvojë, njerëz shumë të kualifikuar në fushat e tyre, prandaj i kishim zgjedhur jo më kot ditën e sotme të flisni në rolin e gjyshërve, por edhe në rolin e prindërit dhe të profesionistit. Klement, të shikoj ndryshe në fakt. Ti nuk je ashtu i vrazhët si tha avokati, ti je pak ironik ndoshta edhe për shkak të zonës që të karakterizon, por mos më shiko ashtu, të shikoj ndryshe. Në fund të emisionit të shikoj ndryshe, erdhe ndryshe dhe të shikoj ndryshe. Ti flet shumë me profilin tënd, çfarë do të thotë që ke përfituar shumë nga ky emision dhe për këtë më vjen mirë se edhe po e pohon në këto momente. Kemi, ti themi një fjalë të mirë kësaj Joanë sot, si ta mbyllin këtë emision? Si. Fjalë të mirë në kuptimin Joana dhe vajza. Mos ta vrasim mendjen fare atë fjalë. Mos ta vrasim mendjen fare se gjithçka do zgjidhet. Ma premton këtë gjë. Premton. Okay. Ta kam premtuar ne kështu ta premtoj prapë, të marrësh telefon që ne për një sëmë, s'ka kam problem. Faleminderit. S'ka pasur asnjë problem. Ajo ka probleme, jo. Fillota. E lëm çka ka. Do ta kritikojmë dhe jo anën. Po s'pat e ti probleme s'ka as ajo. Okej. Se që të bëhet problemi do të dy veta patjetër do të bëhet problemi. Okej. Po s'pat të dy veta. Joana, besoj se edhe ti do fillosh një marrëdhënie tjetër me vajzën. Premtimin e Klementit të kemi, të vajzës e kemi, ndrysho dhe ti pak strategjin tënde, të lutam, e dashur. Premtim Klementit, dua që të lëm gjërat tona që kemi më njanë, të bizetojmë si dy prindër të një fëmije, ndoshta dhe unë e kam bezdisur, të hedhi më njanë ato gjërat, ne jemi prindër të një fëmije, të respektojmë njëri tjetrin, në çdo aspekt që tjetë për fëmijën, dhe i premtoj që do t'jem shumë afër nga vajza, pavarësisht momentalisht nuk mund vi në Shqipëri. Dhe i premtoj që Bianca që do jem gjatë gjithë kohës afër, do t'a dua. Do t'i them ish vjerës time, faleminderit që e ka rritur, është kujdesur ndaj vajzës time. E, Joana, sa mund të ndryshojnë në marrëdhënie një grua? Këto fjalet e tua, por që nuk e patë mundësin të ndjekësh babain e vajzës, pati një gjest shumë domethënës, sepse fjalët e tua e kanë zbutur rrënjësisht atë. Por te i fjalës së profesionistëve në këtë studio, e kanë zbutur zemrën e ti sepse pash një gjest dhe miratoja atë fjalë që ti e the, por që nuk arriti të ma bënte një plan të vogël ashtu siç duhej regjia dhe të shikoje kur të ngriti gishtën dhe tha, okay, këto janë fjalët që me sa duket priteshin. Do jam afër Biancës gjatë gjithë kohës, i kam kërkojtur dhe dje kur kam folur me vajzën, kam që shumë e kënaqur nga telefonata midis me dhe asaj. Më vjen mirë. Ishte një ndryshim jashtë. Më vjen mirë. Më vjen mirë. Pra, këto fjalë, thash edhe një herë, fjalët e një gruaje din ta zbusin situatën. Mos të ndërhyjmë ajo urrëtia midis me dhe atij, por që të kemi një komunikim. Padyshim.
Premtoja në njëri tjetrit në sy të vajzës, edhe vajza e ka dëgjuar këtë premtimin tënd, prandaj më duhet edhe mendimi i saj në fund fare. E dashur, besoj se e dëgjove premtimin e mamit, shumë domethënës, por edhe të babit. Po i dëgjova. Ke një lloj pritshmërie, besoj, apo jo? Po. Vazhdo komunikimin ashtu siç e ke pasur me nënën tënde mbrëmjen e kaluar. Okej. Gjithçka varet nga dy, gjithçka varet edhe nga sjellja e prindërve të tu, por që besoj kemi marrë shumë nga ky emision. Unë falenderoj që ishe në këtë studio, falenderoj babain tënd, faleminderit edhe një herë, falenderoj Joanën për gjitha fjalët që tha dhe unë shpresoj që të jetë një fund i lumtur. Dhe mos kemi më emisione të tilla, po pse jo të bëjmë emisione kur ju të tre mund të vini në këtë studio dhe të na tregoni se si vijon historia e jetës tuaj, si prindër të divorcuar me familjet tuaja, por që jeni prindër të një vajze që po ta them unë është e mrekullueshme. Dhe merita i takon këtij zotërie që kam në studio, por dhe nënës së tij. Ashtu si ju e that. Faleminderit dhe të përshëndes drejt për së drejti. Faleminderit edhe ju miq që na keni ndjekur drejt për së drejti. Shpresoj që është një nga emisionet me fundin më të lumtur dhe unë shpresoj të vazhdoj kështu deri në fund. Faleminderit të gjithë ju që keni qëndruar pranë televizionit News 24 dhe jo vetëm në live stream Balkan Web kemi qenë drejt për së drejti, por dhe në Radio News 24. Falenderoj nga zemra të gjithë ata që dërgojnë mesazhet e tyre në kohë reale, komentet e tyre në rrjetet tona sociale, në Facebook dhe në Instagram. Na gjeni emisionin me zemër të hapur, aty i keni të gjitha mënyrat tona të kontaktit për denoncuar rastet tuaja dhe për të bërë pjesë e kësaj studioje. Çdo ditë do falenderoj nga zemra Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online dhe Print Panorama Online për pasqyrimin që i bëjnë këtij emisioni ditë pas dite. Të gjithë ju miq që nuk na ndiqni në këtë fashë orari dhe që jeni fans të këtij emisioni, keni një tjetër opsion, atë të kanalit tonë zyrtar në YouTube News 24 Albania. Klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo emision tonë. Mbash takojmë në ditën e vim, deri atëherë më takofshim.